është topi prekur me dorë, topi prekur me dorë. Në momentin kur ka rënë ai, ka rënë poshtë, portieri poshtë. Kur ka rënë poshtë, atëherë shohim. Ktu. Ja, i ka hequr momentin që ka të A këtu, ja ka goditur topin me dorë. Ka tentuar Emini. Ka topin me dorë. Ku ka tentuar Emini të marrë topin, ka mbrojtësi i Sherifit ka ka larguar topin me dorë. Dhe ka 10 metrash. Peropeç. Peropeç. Gjoka që nuk kërkon ta shoh 10 metrashin me kokën ulur, nuk kërkon ta shoh. Është minuta e 80. Peropeç ka mundësinë e hartë për Kukshin. Qetësinë që ka ky lojtar nuk besoj se mund gabojë. Një 34 vjeçar, plot eksperiencë, Peropeç, i goleador. Do të kemi patur dhe karton të verdh për mbrojtjen. Ndërkohë Peç, niset Peç. Peç! Gabon e pavesueshme!